Megjithatë, tani që për mjekët e qendrës spitalore universitare në Tiranë nuk ka më kafe dhe lokale. Një bisedë me kryeministrin mund të konsiderojë edhe çlodhje. Edhe Edi Rama e di këtë dhe nuk ngurron t'ia përmend. Tani s'keni më as kafe këtu në spital. Edhe duhet t'ia undërtojmë ne hapësirën që të përfitojmë dhe ne. Por kryeministri dyshoi për korrupsion sapo vuri këmbën në sallën e auditorit. Që ne jemi më të gjatë se normalisht këtë e dim. Po që dhe këtë tavan nuk është aq i lartë sa duhet, edhe kjo është e sigurt. Edhe ajo që nuk dim është që e ka fajn projektusi apo tenderi që ka ul tavanin. Parat e shkuara dëm në këto ambiente, sipas Edi Ramës, janë shumë në një vit dhe borxhet nuk e justifikojnë situatën. Dhe ky është prioriteti më emergjent, lajm të gjitha borxhet e sistemit shëndetësor të 30 milion dollarë dhe lajm të gjitha borxhet e QSU-s. QSU-toja duhet hyrë në sezonin e ri pa borxhe. Për t'ia bërë më të qartë mjekëve vizionin e tij për spitalin Rama u kthye në të shkuar, atëherë kur nuk qarkullonin as para, por kur spitali thaj ishte dhe dukej si i tillë. Shumë vite më parë unë vija regullisht këtu se bëja vaksina për alergjin. Dhe në rrugë të makinave, edhe atëherë kishte rrugë makinash, po në fakt kishte vetëm hije pishash edhe njerëz që lëvizin këmbë, po që lëvizin shumë urtë. Në korridore më kujtohet kishte shumë pasërti dhe po thuaj se s'kishte fare asnjë zhurmë. Sot përshkroi një situatë krejt tjetër. 29 bare dhe restorante mu brenda në godinat e spitalit. Pa llogaritur kioskat, pezgat, parkingjet, pazaret në oborët e spitalit. Duranda alkool gjithandej. Si tishte zonë lirë për duarngjin të spitalit. Spital quhet ju? Në asnjë moment në diskutimet e kryeministrit dhe ministrit të shëndetësisë nuk u përmend tok fjalësh shëndetësi falas. Sistemi universal shëndetësor do të zëvendësojë sistemin e sigurimeve të dështuar, thaj. Shqipëria nuk mund më të vazhdojë me sistemin e sigurimeve shëndetësore. Ka falimentuar ai sistem këtu, kthimi drejt sistemit shëndetësor me mbulim universal është tendencë. Do të vendosim tavan për barnat që shiten në Shqipëri. Nuk do lejmë që në Shqipëri të shiten barnat 3 herë më të shtrenjtë sa vendi i origjinës. Kryeministri premtoi një këshill shëndetësor që do të lidh mjekët me administratën. Sa për pyetjet e rastit, nuk preferoi të zgjatej. Fjalgrita thjesht i shqetësim këtë, shpreh këtu angazhimin e profesoratit të fakultetit mjekësisë. Nuk ka, lutem, ama se më kujton ato i premtoi partisë që do jemi, lutem. Nuk ka nevojë ta shpresh mua angazhimin. Angazhimin e ke me studentët. Okay.